Fakulteti i Biznesit pranë Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës ka përjetuar këtë vit një fluks shumë më të madh aplikimesh krahasuar me fakultetet e shkencave ekonomike të universiteteve të tjera të vendit. Kjo ka ardhur për shkak të përparësive që kanë programet e studimit që ofron ky fakultet dhe lidhjet e tyre të ngushta me kërkesat e tregut të punës. Nëse një vit më parë ka pasur rreth 5000 student aplikues, këtë vit numri aplikantëve ka arritur në 5900. Lidhur me këtë dukuri, dekanja Fakultetit të Biznesit, Azeta Tartaraj, thot. Faktet që në nivel kombëtar ka pas një rënje të aplikimeve, Fakultetit të Biznesit pranë Universitetit Aleksandër Mojsiu, këtë vit ka pas një rritje të numrit të aplikantëve. Rreth 5900 aplikantë kanë vendosur në preferencat e tyre Fakultetin e Biznesit pranë këtij universiteti. Kjo për ne është domethënëse, do të thotë që si vjet më shumë se sa vjet maturantëve u shkon ndërmend që të zgjedhin Fakultetin e Biznesit për të studiuar. Kështu që është një tregus pozitiv për ne. Fakulteti i Biznesit pranë Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës i ofron të tre ciklet e studimeve të larta: bakalor, master profesional dhe shkencor, si dhe doktoraturë. Përsa i përket programeve të studimit, këtë vit akademik, Ministria e Arsimit ka miratuar dhe programin e komunikimit digital dhe marketingut, kërkesë kjo që ka ardhur si pasojë e studimit të tregut të punës për të kuptuar preferencat e bizneseve dhe se çfarë vendesh pune kërkon tregu i sotëm. Atëherë, Fakulteti i Biznesit ofron programe të shumta studimi përveç programeve generaliste si financë, kontabilitet, bank financë, menaxhim biznes, menaxhim marketing, shkenca ekonomike, ofron dhe programe studimi specifike të turizmit. Është i kompletuar me tre programe specifike turizmi, nisur nga kërkesat e tregut. Gjithmonë, tregu i Durrësit, i Tiranës, po dhe më gjërë, ka një kërkesë shumë të madhe, ka uri për profesionistë në tregun e turizmit. Në këtë kuadër, Fakulteti i Biznesit ofron tre programe studimi të dedikuara për turizmin. Për këto arsye të cilët i lidhin programet e studimi shumë ngushtë me tregun e punës, Fakulteti i Biznesit pra Universitetit të Durrësit ofron për studentët e sotëm shumë përparësi. Fakulteti i Biznesit ka një staf akademik shumë të kualifikuar, një staf akademik i cili në një pjesë të mirë të tij është i kualifikuar jashtë vendit, në universitete prestigjioze, ka një staf akademik kualifikuar në titull dhe grada, një staf i cili fal programeve Erasmus apo dhe programeve tjera që Universiteti Aleksandër Mojsiu ofron për stafin e tij akademik, janë në kualifikim të vazhdueshëm në universitete më prestigjioze jashtë. Pra kur vin ata sillen një eksperiencë ndryshe, shumë të mirë, të cilën ja u përcjellin studentëve tyre. Aktualisht pranë Fakultetit të Biznesit ka përfunduar faza e parë e regjistrimeve të studentëve të ri, ndërkohë që pritet edhe faza e tjera për përmbylljen e këtij procesi.